Avokatët pas bojkotit katërditor, ku nuk kanë maras një përgjigje në lidhje me kundërshtimin që ata i bëjnë hartës së rejtë gjyqësore, deklarojnë se do të përskalzojnë gjëndrimin e tyre për këtë qështje. Një, një deklarat për medjet thuhet se Komiteti Drejtue si dhomës avokatistës Shqipëris, është mbledhur dhe ka konstatuar se kërkesat e avokatve janë ignoruar nga këllëgjë. Me ke qardhi u konstatua ignorimi haptazi dhe mosmarja në konsiderat nga ana e këllëgjës të propozimeve tona. Ne i qëndrojmë vlerësimi ton që kjo harë gjythsore është në shkelit të plotës e drejtës e individit për aksesin në drejtësi, mungesës e eficiencës në realizimin e së drejtës e mbrojtjes, si edhe rëndimin e situatës ekonomiko-socialet e individit. Nga ana tjetër, Komiteti Drejtues si i ka deklaruar se do të ketë për shkallzim të situatës në rast se nuk meren masa. Mosmarja në konsiderat e vëritjeve dhe propozimeve të dhomës sa avokatisë Shqipëris në procesin e vendimaris nga anaj qeveris, do tjetë objekt vërësimi i qëndrimit të dhomës sa avokatisë, duke përshkazuar që ndrimin ton në të ardhme në drejt një bojkoti total dhe pa afat. Prej dit sistemi i drejtësis është futur në një ngërç për shkak të bojkoti që avokatët i anë bërë proceseve gjyqësore, si pasoj e hartës rrët teritoriale të gjykatave.